faleminderit shumë. Zonja Zotri, mysafir të ndëruar, unë gjatë gjithë mbrëmjes së sontme, gjatë realizimit të këtij show, spektaklit Odeon këto i jashtëzakonshëm në Ulqen, ka qëndruar një artist pranë meje. Jam e sigurt që të gjithë keni qenë kurreshtar me ditë kush është ky artist, kush është ky njeri. Njeriu që ka bashkëpunu me të gjithë artistët, si ata shqiptar dhe kosovar. Kujt kishte më shku më mirë kënga me titullin Te Kalaja e Ulqinit e sesa artistit Ismet Aloshit. Në nduart rukiket e juaja dhe me Astron Ardikin, unë ju jap fjallën. Faleminderit shumë që sot gjatë tërë të kohës ke qëndru pranë meje, shumë faleminderit. Respekt. Te Kalaja e Ulqinit, te takova të parën e pridashnis e malendjimit, te kërkova dhe një her, dhe një her. Sa shumë vite kam kaluar, s'kam të drejt as t'i kujtar. Eh, kjo zemër e lënduar, as një herë nuk të haroj, të haroj. Valet për shafun kalan, si kur mua t'i dikur, prej ditën që undam, që ti nuk gjehta kur. Si kur dhe ti vale van, jetë të ime s'ka që ti, zemrën ti me ta kam fal, se në dënën o Zot, ishim të ri. Te Kalaja e Ulqinit, te takova të parën e pridashnis e malendjimit, te kërkova dhe një her, dhe një her. Sa shumë vite kanë kaluar, s'kam të drejt as t'i kujtar. Eh, kjo zemër e lënduar, as një herë nuk të haroj, të haroj. Tjerë dashtor kalaporin, e ndërojnë armerin, për shafuarin bibur, si kur ne dikur. E së këthë sa ka kjo jetë, që i pretu dinas vetë, sa kërrah në dashuri, mos i deno o Zot, se janë të ri. Mos i deno o Zot, se janë të ri. Zoti shtëpi, si të kam? Me këta mysafirë edhe me juve këtu gjithmonë mirë. A nuk na ke thonë për kurtuazi, apo je i kënaqur edhe me punën e këtyre? Të kam etë kërkolla në fytën, po tam tamam. Me tam që kam anaj, me krejt zemrën. Mu kolla në fytë nuk um jetë as me Hashim Fazin, as me Ramu, as me Isën, besa as me Albinin tani që... E po, e jashtë zakonshme. Jeni një tregim shumë i mirë, atë sa kemi biseduar bashkë,
i suksesit në botën e biznesit. I një njeriu me vizion që nga femiria nuk dërzohet. Kur e fillove këtë? Nuk e ketë parën këtë hotel? E ke filluar dhe ma heret, sigurisht? Jo, diket kur isha 18 vjeçar, mazi qisha nxënës i mirë, i gjenerata dhe kisha prioritet e shkollën, mirë po në vitin 92 ishte kohë lufte, ju e dinë edhe vetë kohë e vështirë, ku merë ftesa të shkojnë në ushtri, atëherë qojshin në Vukovar edhe në qytetet e tila, dhe i mora valizhet edhe shkova në Gjermani. Si djali vetë, mas tri motrave, u deshtë me shku me ik pe këti vend, sepse ishim të kërcënuar. Atje në ja dy vite, mësova këtë mestrie, mestjerë, edhe dy gjuhë të huja, edhe u ktheva, tani shkruva shkollën për turizëm, kryva dhe ushtrinë se u deshtë mi kry, dhe në vitin 96, e mora me qira këtë vend të. Këtë vend? Po. Ku është Hotel Plaza? Po, dhe atëherë ishte restoranti Plaza. Dhe qysh nga vitin 96, filloj karriera ima e punës, dhe themelimit të disa objekteve në Ulqen, dhe përfundoj tash, jo përfundoj tash, po kjo është i moment për mu dhe për familjen time epik, ku hapa një objekt i cili ishte gjithmonë ëndër për mu, dhe me vjen mirë që jeni mysafir të parë televiziv, që jeni prezent në këtë po. Po dhe mund vjen shumë që për momentin në vendin më të bukur, ata një konkurencen zhvillojeni se absolutisht konstatojmë, kemi konstatu për vite, një gjë, që Ulqinin gjau gjithmonë në aspektin ekonomike, njerëzore, shpirtërore, e kanë majtë shqiptarët e përkushtuar, absolutisht, si puna të gjithë juve, edhe mbajeni, konkurojeni njëri tjetrin, po mbajeni mirë më mirë. Kjo. Dhe pastaj, Andra vazhdoj. Po, në vitin 99 ishte koha e privatizimit dhe po këtë vend që e kisha marrë me qira atëherë, e bleva, disa shok dhe miq më ndihmuan dhe tani kam punuar krejt kohën. Në vitin 2006 hapa një hotel tjetër, dhe më thanë hotelin e parë, Hotel Dolcino, i cili gjendet në qendrë të qytetit. A në qendrë të qytetit? Po, në qendrë të qytetit, është hoteli biznisit me 17 doma, me restorant dhe dy dyqane poshtë. Tani, 10 vite ma vonë, në vitin 2016, u ktheva aty nga Kuvi, nga Kalaja, sepse prindërit i kam nga Kalaja, nanën pas Ramet e kam nga Fisin Imanbeku, si Genci, e kam dvetë. Dhe fisi Karaman Aga është nga Kalaja. Karaman Aga, po, Agalar. Po. Begler. Begler, po. A më di që shikështu me i dhanë njën i tjetrit këto nivellet shoqërora atëra, po? Këta duen me qenë të i këllumun, ata vetëm pjesën bjemrit. A veç pjesën bjemrit, po, që ju kanë betë. Po, e bukur për shaka, po, me fut në... Mos mi harru. Po, nga Kalaja, Hasan Karaman Aga në realitet, po, të gjithë të njohojnë si Cano. Po. Edhe më pas e ndërtove këtë. Jo, me vonë në vitin 2006 të qila hotelin pirat, me 2016 të hotelin pirat, po në Kala. Në Kala? I cili është hotel shumë ekskluziv me 8 dhoma dhe me një restorant me ambient shtu detit edhe tanijeve të barkave si i thomna, i bamun krejt nga druri, edhe me shumë sukses e kam hapur, kurse vitin e kaluar fillova projektin e hotelit Plaza, i cili tash është përfunduar, i cili sajohet nga 29 dhoma, nga dy restorante, Ice Cafe-ja, ka parkingun poshtë që gjithmonë kosovarët kur kanë ardhur në Ulqin kanë thënë gjithmonë po më dënon polici. Edhe më vuni një gjop, tash nuk ka nevojë sepse vin poshtë. Edhe e kemi kët rooftop barin me pishin i cili flet vetë për veti, fotografia. Absolutisht duket një atmosferë e jashtëzakonshme dhe të gjithë plazhistët, të gjithë mysafirët kanë ku t'i kalojnë momentet më të bukura. E bukura ishte që ju kishit edhe spa. Po. Edhe gjim, edhe kishte gjëra të jashtëzakonshme për të cilat absolutisht është mirë ta dinë shumë punëtorë keni sigurisht, ha? A keni një numër të saktë? Tash diket kam rreth 35, kurse në vrull të sezonit duhet të kemi përmi 60 punëtorë. Po vrull i sezonit është vërtet që të gjithë sikur jemi mërzitur shumë me këtë, po unë për ju flasë pak me kompetencë, profesoresha e farmacisë noshta dhe kam më kundërshtu, po unë mendoj që jemi në fund të pandemisë edhe deputet këto testet duhet hiqen sepse popullësia do të filloj me bashkjetu me virusin, virulenca i ka ra edhe letë zhvillohet ekonomia, në realitet
evolucioni që nga Darwini është i spjeguar që megjithatë duhet luftojmë me imunitetin ton, edhe le të tingëlloj kjo absolutisht si ftesë për të gjithë ju, shih në këtë hotel të bukur edhe në hotele të tjera, se un jam shumë i prirur, jo vetëm un, edhe gjithë ekipi ynë, edhe gjithë që të reklamojmë që nuk do të mbesim pa pushime. Do t'i bëjmë në ulqinin ton e prej këtu deri në Saran, pse jo, është mos t'ingloj kjo se kemi fillu na politika në Kosovë, fjallën populizm si kur me denigru, nuk është e vërtit. Kjo të regojni diçka, 55 vjeti kam, me bom, mos me mduar trokit, më kam su edhe kënga, nuk ndihem mirë. Nuk ka njëri që nuk ndihet mirë prej duar trokitjes. Absolutisht. Ska populizma në këtë fush. Do të vazhdosh të zgjerosh biznesin? Ke projekte tjera, Cano? Po... Projektet më të rëndësishme të mia janë që kam tre fëmijë, një djalë e dy varza. Një vajz ajo studion në Spanjë fakultetin La Roche, i cili është një ndër më të mirët në botë dhe intencioni im është që fëmijëve t'ia trashëgoj atë se çka kam formuar edhe çka kam realizuar. Edhe të kontribosh në formësimin. Po. Se ta dërgosh fëmijën në një ndër universitetet më të mira në botë, është gjë e jashtëzakonshme. Është tregimi më i mirë për një prind, po është tregimi më i mirë edhe për shqiptarët, që në fund fundit kanë fitë gjithë pasurinë që arsimoni se krijohet baza fillestare e zhvillimit të gjithëmbarshëm kombëtar. Po, edhe, se ta kam ndërprerë. Po, edhe ta them se në këto momente leadershipin e këtij hotel e man vajza ime, e cila është këtu në Maltëzi sepse për shkak të Covidit ajo nuk mund të vazhdoj studimet dhe jam shumë i kënaqur me organizimin edhe me fillimin e hotelit si një ndër objektet më ekskluzive në Ulqin. Absolutisht, ajo dhe duket. Regjia kanë pas kujdes që ta marrin nga të gjitha anët këtë ambient fantastik e të bukur dhe për me të thënë të drejtën, se ne kemi bashkjetu. Unë që si fëmijë, ajo ka qenë ëndra që çdo verë duhet të vijë në Ulqin. Ajo ishte detyrë edhe për prindin edhe për të gjithë. Dhe nështë ta kanë qenë edhe kohrat, po sot konkurenca e ka bërt vetën dhe t'indjesh jashtë zakonshëm, sepse në Ulqin përjeton, prek, shion ambiente që simbeten mangut, Miami-t e qendrave tjera, e kanë kune, e për, edhe për plot. Dhe kjo është e bukur se janë përvojat të sjellura tujat, ka do që keni bredhë në përbot për të krijuar pasurinë për ta sjell edhe tregimi mirë, që sa do që ke ikë për ushtrije, je këthy, kryje që është e krysh, për në Ulqin betesh. Pandemi. Bile ma ke thënë edhe një gjëtë bukur, që në ditët e vështira, kur dilemat ishin të mëdha, do të mbesim të gjallë, jo vetëm refugjatët, po edhe ne shqiptarët këtu, unë bleva këtë vend. Po, në vitin 99 kanë qenë shumë kohë në të vështira, kur ne si shqiptarë kemi qenë të kërcnumë, sepse atëherë ka qenë ndarja e popullsisë, të themi, maleziezë dhe sërbe me votimet e atëhershme, edhe atëherë ka qenë Ulqini plot me refugjatë, edhe kemi pas frikë se mund të na shpërngulin edhe ne. Mirë po në ato momente më të vështira të jetës, hyva në një projekt risk, mirë po kush rizikon, ai përfiton gjithmonë. Ekonomia donë dhe biznesi. Edhe mirë, po e thu para njerëzve që edhe din këtë gjë, po ishim në bashkë se me një tur kënë të na qitë ndeti krejtëve kështu. Dhe pastaj fati si shdit se si kjo është përfund, ne kemi përvoja, po kush më shumë se Ulqini e kjo pjesë, deri në bokët kotorit, që hiqë më pak se në vitin 1905 ka folë krejtë Shqipa, nëse i nëzjerim kronikat. Qa do që të flasim, deputet nuk po kërkoj me ndru kufi, po kërkoj me jetu të lirë, mos me na pengu me jetu bashk, me fol bashk, me hangër bashk, me shiju bashk, pa i pengu të tjiret, po dhe me bashkunu me të tjiret. E, juve ju kam personaje që nga një emision me se cilin është pak. Unë e tham në një emision nuk është të thënë për të thënë edhe për të dhënë të tërën, bile është mirë që gjithmonë të themin nga pak, e tull, tull, e gur, gur, ta bëjmë mur, si këto, si kalon që e kemi mrapa, si këtë hotel që t'inglon, i jashtë zakonshëm e tepër modern, kalon më vete. Zotri deputet, shumë faleminderit që ishe me... Dhe mendoj që e tham me kompetencë në emrin tim, dhe në emrin të misionit tim, se realizoj me ekipin tim që moti ka herë, nuk kam qenë më i privilegjuar që të kemi mysafir, dhe të këtil, sepse përbëni një pjesë të elites shqiptare, ajo elit
që gjurmet i ka dërgu në gjithë botën shqiptare gjithandaj. Zotri deputet, faleminderit shumë. I faleminderit. Profesor, faleminderit. Ishte kënaqësi. Nazif, faleminderit. Nga me i ty, për këtë venis të i kota, shta unë atë atë të ti bëm... A ne i për veti bra? Ma qef ka menaj të vetë që shtu, për pas ke qilu dhe ti që ty. Allah, Allah, së të planë, të ranë. Qa për të bëjë, mërës lera, të ranë, qa për të bëjë? Shetë, men një morë lesë për më lera hapë se... Për kë vitë me posa unë e vishë për një njëri, dhe ka bërë për shumë njërë. Më shërdhësh, për Shëmëze, ku për për të të shakime? Po, shkri të bëllë në Amerika. Po, pasha zërëtim, ashtë hamon e që këtë? Po. Rria të ka qënë hamon e që në herë. Po, që ka të jeshtë në vërëve që këtë? Po, mërë e nështë të hapë të jeshtë në mirë në bërë, që të të në kështë të përdu të përjetuve. A më nështë një tonë e një minë në të të vetëm? Unë e vetëm për të Unë e këndu shumë da, qëte, e shumë da kushtës. Vesë qëka, për shumë dhe përbëjke, atë një, dhe përbëjke me kiqate se shumë qëtë, në shumë qëtë me gëjë, shumë qëka ke të përbëjke oke, me buën, me buën, me... Në shumë qëtë me gëjë, atë një mua, atë një përbëjke. Ajës. Ajo? Ja. E këtë të talës të mërëzë, mësë të mërëmënja që ka bëdurë e nësë. Këtë farë jam pije, këtë farë rani, zëtë në pije. A të kërë madhë të sojërë? Në obre për të lopë, se sanë si në të pove, në shashtë të pensë të jabë dhe të ashtë. Si për jopa, si për anë të naonë, njëgërë. Të naonë, të naonë, që fuga, që fuga, që tonë i përë në shi sanë. A i diti ku je, a ti shë je të fuë të pëllë të pëllë? Ibrit dhe djetëve, blozëm ka kruet djali ata, na këpër me dohja që është se porti. Pa më e përqeshër, pa sa zërë për përqeshër, na shtas për për njaj, na shtas për njaj. Se të për ku prej promëshë që ti se ka të rëllu pas me e nga flugësh. Pa sa zërë të këpër flugë, pa vetë me ti në rasit që është të takë me. A pra një, kuja si të jetë, a? Gëmë, që ashtë të jetë si ime këti qaj vjetë, a më vjetë e po ta të dyrë ka fosh kolde. A që si pilip, a të shetë zërë që qishtë atakë. Ki dirë kja kja në ekonomisme, ti këtë dërë zërë të të përmetojë. Rri, parim që kështë të qitë në mëlla. Pa sa zërë kështë të qitë në mëlla. Më shërë në shka. Par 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 me dalë i të kështë një lahë me pjohë në zërë bërë. Për ti bërë një patër për masë të kënjo. Edhe që është të në zanë në plohë, se pa të flu për masë të kënjo. Merë se tash. Ku merë qura. Ashtë në kështë. Farja pijet mëllë, kësh maru kë njërë interesant, pës kësh lënë sanë pa bëhet, për di më shuqa. Qa, pësher zëti që prata kënë? Pësha zëti, thash po veni përshim për rive të vetë, po s'leni që shtojnë, as përshim as kërqyshme. Ja s'kinina i për daska, s'leni as përshim as sanë zëti të heq. Ha qësh për të ka flodi për funi. Interesant, ti zënja Mihria, qësh fi flodi për funi? Pësha zëti, pësë në shtas për të ngej. Gëmë, nashta jëmë diqysh pak palidhje në fillim, veç vjetë të mësu me muë. Pasha zoti për knaqesh. Që hina në hamëm aty, rjetëm kanë qunë hamëm. Që sa herë tani, në falë, se për një men nashta për të pengeje i artistat kini që me përshu ka pake, për një men... Faleminderit. U, falim. Shumë faleminderit. Veç pak që të? Qa kë, këm pire kje gëtë këtë si bure e asojna ja kënë rejë seksi? Ha? Ja, ja, mësë më kesh, qka është këfar, qësh i thënë me shkollë, diskrimi... Diskriminim. Qasi, kastravesh, qka kja gjotë këtë, a i la që jemë të piju na? Ha? A i la që jemë të pija, morën të të dorë, për ta shti gjishti verë gjuja të përgjuj.
shpicit nuk është faji te ky, faji është te ti që s'din me lyp. S'din me lyp? Jo. Ja kërkom lyp punë ti, ti as e martu me sekond. Ka lypsh ti? A nështë ta shpizoj pak shto se interesant. Trupi, flok, të në unë tëm okëll, veç koma, flok. Edhe më ka thoni mjek, reum të mbranjsh me nasht. Interesant. Ka në qanë tjetër? Koma? Pa. Pa e valoj mi hri koma tash, qa ka me po tjetër, une me kitë koma në këtë në nakra, veç këna pënua, nuk jena si këtë të rejat, kom për pjet. Nisen, s'to thome edhe une na i herë, a pëtjen, kure, i këm morë fmin, i këm përkun. Se që shë që të lopi, lopi, kaj e nërë. Veç, preferohet mi që kom përpjet kur taj e në komt? Qysh nuk preferohen? Se që kon gjaku të posht. Ej, zëtë runa. O, në unë ta qipësha. Pubre la pirin e në unës. Be lëbre. Fa i pëdol bre tut një plok bre ma gor bre. Nuk kam mirë me kjesh. Vandaj mirë ta bone. A, që ma kanë dherë hakon tam se rafë që 24 saat trut mi ke qitë. Me hri si hona me të rëzit as djeli në këtë rëzit. Kjo është relax. Qish nuk ka relax. Tjetër? Tjetër vesh me posë dhe qike të kësha posë djali që të shak naq. E ku e ki? A, u i ka orlet a për ushtri. E që ta këmë në shumë. Hajtë rrëve të është bëshka dush. Hajtë natën e mirë, më tërë që nësë më lëmë pak. Falim dhe i rëtë qëmë. Edhe... Po shko, shko se më dhomë e ki ma mirë edhe nështë a i shala po hiqë është. Po rritë që të se të shku me marketing. E, jemi në shirë, kemi kaluar në një moment tjetër. Mbrëmje jashtë zakonshme në qytetin tonë, në qytetin tuaj, këtu në Ulqin. E të tja me mysafir të tjerë. Do të vinë, zonë e zotri në vazhdim, njërin nga fituosit e shumë çmimeve në festivalet shqiptare, që përfaqësonte në mënyrën më të djenjë, jo vetëm këngën ulqinake, jo vetëm këngën anamalase shqiptare, po këngën mbar shqiptare, e në festivale, e në koncerte, sidomos atë popullore. Zonë e zotri, për ju, për ne, për të gjithë, i madhi këngës Shaban Xhekaj. Mirë se jërë dhe ndërëm, si je, për në të lutëm. Ecim tutje, ecim një profesor të ndëruar, që dikur ishte ngritur e shkolluar në Prishtinë, po ishte kthyer në dheun e tij për të vënë gjurmë, për të vënë tamam piramidë në botën e muzikës. Zotri, për ju, për ne, për të gjithë, profesor i ndëruar, Jusuf Lika. Mirë se erdhe, profesor. Është natësi, unë do të lutem. Kur bëhet fjalë për botën e muzikës klasike, për herë ndihemi edhe më krenar, sepse kemi mbërri në një shkallë edhe më të lartë të prezentimit. Ajo që do të vinë në vazhdim, e ja ka bërë bashkë bam edhe bim në botën e muzikës klasike, nga studiot e Universitetit të Tiranës, në Ulqinin e saj, në botën e muzikës më barë shqiptare, vjen për ju, për ne, për të gjithë, Gjulie Pelingu! Ajde, Gjilie, mirë se erdhe. Përshëndetje. Ishte klasë, nasi, jurë në të lutën. E gjithdo qytet në botën e artit i ka përfaqësuesit e vetë që në kuptimin më pozitiv bëhen edhe eklatantë ndonjëherë, bëhen të veçantë. Edhe ai që do të vinë në vazhdim është i veçantë për formën e qasjes, e të interpretimit, e të prezentimit. Zonja zotri, për ju, për ne, për të gjithë, Suad Mehmeti. Ajde, Suad! Mirë se erdhe, ndërru. Si je? Hey! A, mirë se erdhe. Mirë se erdhe në shtëpin tuaj, në shtëpin tonë, se kjo mund t'jetë si në Prishtinë, si në Ulqin shtëpia jonë. A, profesor? Ashtë është, ashtë është. Si e, profesor? Mirë, faleminderit, ju. A shuheni për zë pak, fjalë pak e punë shumë, apo? Po, tash, kështu është puna si pas situatës dhe sillemi, për mete po ju thanë, ju jeni në Ulqinin tonë dhe në Ulqinin e juaj. Absolutisht, absolutisht. Profesorin dhe ruëm, cilat vite keni studiu në Prishtinë?
Pa viteve 1975 1980. 80. Në vitet bukura. Ta, pa, a të një farë loj liberalizimi. Bash, kur Kosova tinglonte si një loj republikën më vete, edhe pse se kishte emrin, po goxha. Ashtu. Ishte shumë mirë, shumë bukur. Pak më e lehtë në atë periudhë. Malet, pa. Sepse më pas të gjithë nxënësit e studentët që kanë studiuar në Prishtinë kanë pas vështirësi. Qoftë edhe me ardhmë vikend, me plot pyetje, qa ke bëhe, ku ke, qa ke shkrye, ka në ke bëhe. Ashtu. E sot për fatë se kemi këte? Pa, nuk e kemi. Po më pas keni hequr, gogja? Po, kanë qenë disa periudat shtira, pa në përgjithsi atëherë kur ishim ne, aja generata jonë, ata generatat, kemi kalu mirë. Keni kalu mirë. Edhe u ktheve në ulqinin tonë? Pa, u ktheva normalisht me një mision që me... U ktheve i vendosur? Po. Me hap shkollën e muzikës. Me shkollën e muzikës. Ja rritëm e një hera, po? Po, ashtë dhe disa vite pregaditje, peripeti kemi pas, por prep, ja dolem. Ja dolem. Ashtu që sat, si vjet, ashtë 25 vjetori, e themelimit e shkollës e muzikës. 25 vjetori themelimit e shkollës e muzikës. Do të kremtojmë si mjetë. A është edhe gjylia produkt në kuptimin pozitiv i asaj shkollë? Në mes asaj fidanishte të talenteve. Fidanishte, eh? Po, është edhe gjylia sopranoja, cila sot është edhe profesoresh në shkollën e muzikës, edhe jem krenar për këtë. Në zanësja u këthy një ditë profesoresh. Ashtu, ba. Me mësusin e saj. Ashtu. Me profesorin e saj. Realisht. Mirë, profesor, tashi, shkolla e muzikës, ka drejtimet përgjithshme, apo keni edhe... Po, kemi fillu me dy dekë në fillim, se kemi fillu piano, pianoforte dhe kitarë, pas të i kemi hapë edhe seksionet tjera, dekët e tjera, mëndaj kemi hapë violinën, kitarën, po mendoj flautën, fisharmonikën, përveç pianos normalisht, dhe pas të i solo këndimin dhe ritmikën dhe baletin. Sa i përket solo këndimit, ne jemi shkolla ma parë në Malzi, cilin e kemi i vu në shkollën filore, solo këndim. Solo këndim, net parë. Shkolla e parë, ne? Ne, për ndryshe kanë pas vetë në shkollat e mesme me degën e solo këndimit, ka pas Podgorica dhe Kotori. A ju edhe në shkollën filore? Pas pa, në shkollën e mesme, ku e vazhdonin këta në zonës? Ta në qytetet, sigur se në Podgoric, në Kotor, edhe disa dhe në Shqipëri, në Shkodër, në Kosovë. Herët në Kosovë, pas taj në Shqipëri. Po, në Shqipëri. Ta shkuru hapëm në Shqipëri, në manë fondë, bëhe gjithë, Shkodra, gjithë Ulqini dhe Shkodra, po. Si dy motra. Ashtë. Ta themi kështu në... Ashtë, ba. Në përgjithësi, kush janë emra tjerë prominent që dolen nga kjo shkollë, se e thatë bukur nga kjo fidanisht, është njëra nga? Po, janë edhe tjerë tash me këtë, se jam duke ba një monografi për 25 vitorin themelimit të shkollës muzikës, kemi 16 profesorë, ndërta kemi edhe profesoreshët pjanët cilat sot punojnë edhe jetojnë edhe në Gjermani, janë pedagoge, sikur se i Liriana Gjoni, një talente veçantë, pastaj Laureta Paloka ashtë ka funu në shkollën tonë, pa ka kalu me jetu në Podgoricë dhe ati ashtë profesoresh edhe magjistër. Ashtu kemi edhe profesorat violinës, fisharmonikës edhe magjistra edhe kështu me radhë. Gjatë kësaj periudhe keni qëndruar duar kryç, edhe keni shkruar, edhe keni regjistruar. Po. Me profesorin e ndëruar njërë nga emrat më të mdhej, elitar, shqiptar, Rushdiu Shaku, që ne kemi njërën nga ato lullet e universitetit njërë dhe ato shtyllat e mdha të universitetit të Prishtines, Ulqini nga dritaret e kohës. Monografi në fotografi e fjale, keni bërë bashkë me profesorin? Bashkë me profesorin, po kjo është një vepër cila është Ulqini, cili e kemi fillu me përshkru prej antikës dheri me 2006. Prej ka, antikës? Po, ka qenë shumë shtirësie madhe për asy se Ulqinit ja ka ndjek arkivin me vitin 1947 për ardash me hullumtu edhe me mledh materialin e për arhivat botërorë. E ka ndjek arkivin 27? Po, 27. Unë mundohem që të dikto gjëra për herë parë për të gjëjtë. Vitin 1927, 47, e ka ndjek arhivin e Ulqinit. Komplet e ka ndjek. Dhe ju jeni munduar që të riktheni argumentet historike të kohës. Pasi une e marrë dhe... Kur kini mbledhë materialet, profesor? Po kështu, unë kam fillu që është 10 vjeqarë, pasi vlau jem ka pas fotostudion edhe kam përndryshë edhe unë profesion si sekundar. Lika. Po i kemi mbledhë fotografijet e vjetre, pas të i kam vazhdu më avonë për arkimin e Kotorit, Zarës, Vjenës, Londrës, Venedikut, e tjera kështu më rallë.
Për jetën muzikore profesioniste në Ulqin është ngjarje e shënuar kulturore hapja shkollës së parë të muzikës në vitin 1995. Merita më e madhe për themelimin dhe tërë aktivitetin e kësaj shkolle i takon ulqinakut Jusuf Cufolika, profesori muzikës, aktualist dhe drejtori i kësaj shkolle. Apo të lanë, akoma drejtor, Pa, akoma drejtor. Ky i dhuroj qytetit të Ulqinit një fidanisht të mrekullueshme në të cilën do të kultivohet si muzika burimore ashtu edhe ajo europiane, gjë të cilën edhe e meritonin shumë kohë më parë banorët e këtij qyteti. Ulqinium, Ulkonia, çka mi thon? Ashtu Ulqin mirë thatë. Ulqinium. Pa, Ulqini. Po kjo Ulkonia? A ishte femra fuqishme? Po, ose kanë sinonimizu me të utën? Po onë është të uta, Ulqini edhe më herët, po, veç, i ka baza. Ka disa emra, sigur se edinin nga historie Ulqinit. Dulqini, Ulqini, Ulqinju. Po, se dhe Dulqinio, tano e kishte... Dulqinio edhe ashtë e lidhën, Dulqinea e Servantesi. Dulqinea, që te Servantesi atje. Te Servantesi ashtë. Si duket ka rukëtu kësa edhe. Po, ashtu, ashtu. Mullim e erë s'ka pas, po... Po ka pas edhe tu mullin terës, ka pas edhe në Ulqin. Ka pas mullin terës? Po, ashtë bile doktor Gani Karmanaga e ka shkru një liber mulliri i erës. Ska shumë që ja u promovu. E, edhe kjo vlen për kuizet pa. Shqiptare që Ulqini ka pas mullim e erë, që pa. Nuk është pytje e mirë kjo djegja, e, po është pa. Fakt. Let mbetet në botën e faktologjisë, fakti që është djegë, arhiva e Ulqinit. Po profesori ndëruar si është? Po është në kohën e fundit është i smur, gjinde tash në Prishtinë. Po ke ka godit kja vdekja e mikut të shtrejt Halit Halimi, pastaj tash edhe Moj Komzeqo, cilët kanë qenë bashkëpunëtor bile edhe redaktor në këtë libër e ka Moj Komzeqon. A redaktore keni Moj Komin e madhë, edhe pastaj edhe kjo vdekja e fundit e Sim Dobrecit e ka godit gjithë shqiptarët gjithandej. Megjithatë, e jeta e tyre ata kanë veç një datë, një ditëlindje, se me veprat e tyre mbesin pavdekshëm për jetë tjetëve. Serenata ulqinake. Ekzistojnë serenata ulqinake? Se s'po e pyes këtë që na i ka kënduar ndonjëherë. Po këta serenata, profesori, po si që e ka pasion muzikën edhe e ka kry shkollën normale, i ka ra fisharmonikës, por edhe vajzën e ka profesoresht pianos, e ka piano në shpi dhe pak duke ullë, duke u inspiru për Ulqinin, mali për Ulqinin, dhe i ka shkru disa tekste dhe vje melodike. Pas të e unë si Fondacion Lika, i kam marrë ta melodi, i kemi përpunu, i kemi barë rëmanet dhe i kemi qitë në këtë CD, në një kanga, po dy është edhe Gjilia Sandolina, po? Po, Sandolina, Gjilia Pelingu, në zemër të kam me Tokovari, Rena Cakja, Aldin Zhugeli, ke punta e Kalas, Gjudo Lazoria, prap punta e Nureddinit, punta e Nureddinit. Punta gjindat mrapa Kalas, po. A, Gjilia Pelingu, Floçka me Tokovari, maturantet, Aldin Zhugeli, Andra Përdetin, grupi Burave Ulqini, a existoj ta? Po. Vazhdojnë të punojnë? Po, vazhdojnë shumica. Në këtur në Ulqini, Ferhat Kasapi, shine pentagram instrumentale. Po. Dhe këtu i kine realizuar? Po. Teksti dhe muzika Rushdi Ushaku, Adelina Ushaku, Hashani. Po. Orkestrimet Islam Agjemi, Fatmir Hasa, Fisri Hasanaga, producent Jusuf Lika. E, profesor ndëruar, Andra vazhdojnë synimet për të realizuar ëndrat jo vetëm për veten tënde. Po. Sigurisht njerëzit e mëdhaj i fillojnë dhe i bëjnë, i ëndrojnë. Ashtu. E pastaj i realizojnë në jetë ëndrat e tyre që kanë rëndësi të madhe të përgjithshme, jo vetëm për një kom. Kur flasim për artin, flitet edhe në përgjithësi. Njerëzimi është kur është pyetje kënga e arti bën universal. Ashtu. Edhe gjërat universalizohen. Mirë profesor, do të jemi akoma bashkë këtu. Faleminderit shumë. Faleminderit që e kthyni ditë se ke shumë më nejt. Kena shumë më ta gjetni nuse me të nën Prishtinë. Po, faleminderit. Po, edhe kam punuar në televizion një vjet, por. Në televizion në Prishtinë? Po, po. Oh, për voi interesante. Po, kam qenë redaktor i muzikës, bile kam për muzikën serioze, por më kujtohet mirë në vitin e ri 1980-ta, i ndjeri Muharrem Qena ishte regjisor dhe skenarist së bashku me profesorin tim të nderuar Fahri Beshirin. E kena vat programin e vitit 3. Ka që një puna madhe, por ka ta një program. Kjo ekipe ka pregatit. Po. Ate më kujtohet mira, e ishte më nërë të punë. Punë e jashtë zakonshme, kaloja fuqishme ka qenë radio televizioni i Prishtinës. Edhe është bukur që ato gjëra
protagonistët sikur puna juajt i vën e ti gravojnë edhe në libra edhe në shirita tani mos ka nevojë i digitalizojmë i bëjmë edhe më të përjetshme. Shaban Xhekaj. Po edhe më burri vëllëut se zëri jot edhe emri jot sa i ka përbashkuar shqiptarët. Në cilin vit erdhën në Prishtinë? Herët. Herët shumë. Herët shumë, a? Unë kam marrë gjithë shkollë të mesme. Shkollën e mesme? E ke mbaruar ku? Në Prishtinë. 4 vjet. Në vërtetë shkova një herë në Prizren, më regjistruam në shkollën e muzikës, ka shumë interesante. Profesori i muzikës ka qenë Ravja, Halil Ravja, në dha muzikë një vjet në klasën e 8, e zbuloi talentin tim, edhe thëtë me shku në shkollë të muzikës në Prizren. Shkoj në shkollë të muzikës, edhe më bilem qoj një daje jim, një buri moqëm, pak ma i dalën, hinën bërëmim para komisionit, nuk e harajkon një profesor e zita bashkota. Më shtinë me kënu, pak nota, pak piano, pak anaj, pak nej, e unë u kuqa, ishe shumë i marë shumë atërë. A thuj, ti daj që temi, thuj, në fanë një por s'ka talent për muzikën. Ma shë 4 vjetë me vi, në studim, në prezen, thëmë që kam për studio fizikë kimi, dhe ishte mund gjithë shka, dhe më thuj, nuk ishte për lidhje me muzikë. Hinën fizikë kimi, edhe ka fundi vitit parë, ta shokët e mi, studentat, cimerat. Do jetë pregaditëshe për mësus, mu këthy këtu? Po, mu këthy për mësus, shka me bëma tjetër. Profesor. Profesor për fizikë kimi. E zbulu në talentin tim, dhe më thëmë qitën me zërë ditën e studentëve me 4 prillë. Në fund ka fundi vitit parë. Në Prizren. Në Prizren. Sala Palatin Kulturës, plët, ato ishin Lorenz Antonia, Kilkoci, ishin shumë Enxhel Berisha, krejt profesorët e muzikë, shkollës mesme të muzikës. Ata që vunë bazat e muzikës e festivaleve në Kosovë. Edhe unë këllova dy kangë të bukra, kanë Krisi Topi, Qusat Veleshtare, e tjere. E zbulun edhe dhe më thanë u përqej shumë. Orkestra ishte komplet e agimit. Se ai shoku jemi kishte qenë shok me Gjeladin Kastratin, kishte edhe në 5 vjetë në shkollë normale e muzikë, e pruni orkestrën e agimit komplet. Edhe pri atëherë, ata më thonë tash për sot e tutje do të bësh shfaqjen e agimit antar i rregullt. Pasi në vitin 69 filloi një turne e madhe me shfaqjen e agimit, aty më kanë ndihmuar të gjithë ata, Gjeladin Kastrati, shef orkestrë, Enxhel Berisha, dirigjente e tjera. Profesori i nderuar. Profesori i nderuar. Edhe motra e tij Lajde Berisha, soliste shumë e jashtëzakonshme. E kam këtu magjikishtin Peronos 5 këngë në turneun e parë nëpër Kosovë, 5 këngë shumë të vështira. Domthon, Krisi Topi, Ali Pashë te Belena, aty e njëjtë mundës për pjet, Maki Gishtin me Lajën, me Lajden, Trëndofilia Lypte Hija, ka këngë shkodrane me Muhammed Jetishin. Në Ferizaj nuk dilshin publiku, marrai koncerti, pa ju knuë edhe herë Ali Pashë te Belena, Bini Toskë, Bini etj. etj. Lorenz Antoni, domthon, ajo bën mentorim i parë. Edhe ai gjithmonë pastaj na më ka marrë përsipër në Radio Prishtinë. Edhe Akil Koçi, që ka pas edhe një vlog këtu me dëqen, të është i ke marrë me knu, të ne sëtë kërë shqirë, këngë Ulçinake e Shkodrane, këngë të vjetra. Edhe ashtë të fillovë një qizimet, dhe më thanë, këj mojt, këj dy mujt, të shku në Prishtinë, për Prishtinit, student, shkojnë qizë, 69 në akordet të Kosovës, me i herë në festival, festivali i parë debitan, edhe kishe një këngën ti me ti sa Jakupit, edhe u desh me këtu në kongën e Ismet Pejës që e kite kompozu Isak Muncholli, se unë kryt kur nuk takoj. Brenda një natën e muzikën populore konkuroje me dy kongë? Unë me një kongë, shdo kongëtar ka një kongë, po? Qëtën. Por Ismetin nuk mujti marë se ishte i ftofun, kush duhet mi këtu dikush, kush ka zonin afert. Ta zëvëndsoj. E zëvëndsova unë. Tregim shumë i bukur. Për një natë e ditë tekstin, edhe muzikën e psova, edhe knova me sukses, e shkrua tekstin të ndorë, e mojshë që mos me gabu, edhe më shpërblyen interpretuesi më i mirë. Fitova një sahat atë në vitin 69. Vllai më gnuan aku. Si mund të kanë gabini to skegi? Vetë pak. O të hanet kur të pikrisi, hajde Ali Pasha, në dore moshtera shka, hajde dhe një mërë se pati... Të shpë më kujtojtë, bini to skegi, se fyshek bini toske bini, se fyshek të kini, bini toske gege, fyshek u jam vete. Tashi, ne në veri këndonim këngët edhe toske, e jash zakonshme një bifjala, kur në dëgjonin të atë jugut, tash kur u bashkum, kur u ofrum, kur u pam, u preke më njeri tjetrin, po si këndonim këngët toske, dhe ne i këndonim. Dhe sa bukur t'i ngdonë dhe të kni, sepse me neve, Zotri Xhekaj, është edhe grupi humoristave Tukolukat që tash në gjithë botën shqiptare janë mos të ndjekur. Mihria do t'i anonqoj se do t'ndjekim një pik
Interesante. Këta veriorët, bile që përdalim prej me dhe teje, pak kanë metoskristën, pak metoskristën, por ja thonë bukur në parodie do t'i ndjekim vazhdim. Mirja! Ah, ulqine. Vendi më i bukur. Fantastik. Me ulqinin ka lezet. Në nduar trukitit e juaja, zonja, zotri, me safit të ndëruar, me knasin më të madhe, do t'i ftoja Duku Lukat me një toske, nështë adhe toske ulqinake. Një kombinim fantastik. Si shdim Duku Lukat, në nduar trukitit e juaja nga ulqini për Odeonin. A bë më vlaj ta bëni çik pyetje më vlaj? Po bane më vlaj, bane atë pyetje po tani. O vlaj. Po fal. A bë më vlaj ta bëni çik pyetje më vlaj? Po bane më vlaj, bane atë pyetje fal lirish më tani. O vlaj. Falde? A bën më vlaj ta bëni çik pyetje më vlaj? Po bane vlaj vjen vetëm çka dush. Hajt më shpejt vish më. Po ku jemi më vlaj këtu? Ku jemi më vlaj? Ah, ku jemi? Po më vlaj. E jemi në vendin më të bukur në Shqiptari, jemi në Ulqin, plazha vogël, mas plazhës vogël vjen plazha madhe, vish më shkumë anë. O sa bukurim më vlaj. O sa bukurim më vlaj. O sa bukurim më vlaj. O vllai, ta bëj edhe pyetje një çik pyetje më vllai. Ti do të bëj pyetje sa dush natën e jemi. Po ku jemi më vllai këtu më vllai? Ku jemi këtu më vllai? Në Ulqin vetë sa të thash, në Ulqin jena, plazha vogël këtu. Vesh kthesh në majt edhe plazha madhe. O sa bukurim më vllai. Edhe dëgjoj më nën sa bukurim Ulqin më vllai, Ulqin. O nën, ta bëni çik një pyetje më vllai. Jo më vllai, ty ta bëni pyetje më. Ku jemi më vllai? Ku që do më mahal më shpirtin, pa Ulqin, shtipët vlas, Ulqin, plazha vogël e kalën të mojt me anijen plazht madhe, kaloja Ulqini. Po përdi më vlaj që jem në Ulqin, së Ulqini, veç alëshën i syet di që në Ulqin, po po të thëmë ku jemi këtu më vlaj në cilin hotel më vlaj më. Aha, në hotel plazha më shpirtin. Pa të fol më vlaj, ashtë të fol më vlaj, ashtë të fol për jemi më vlaj, o vlaj do këndoj më vlaj? Po. O vlaj ta bëjde që këpyte më vlaj? Yes, mos ma bëj. Edhe çik pyetje më vllai. Vish bona nervoze kthej piktujt më mirë kështu heqa. Jo më vllai, vish edhe çik pyetje më të lutem më vllai. Do ket sezon më vllai? Do s'ma? Po do ket po s'flej sezon më vllai. Po pse më prish ti? Pse më prish natën pa plaj? Po vllai. Do ket sezon më vllai. Do ket sezon më. Merë më vllai, do këndoj më vllai çashtu më vllai. Shkoj më vllai. Mëngjes pa u kthi dita, mora rrugën kam e alësia.
Maria ka për theva edhe drinin që të shijoj bukurit e urqin që të shijoj bukurit e urqin ulqinit për me shkullë ka pak edhe ndur edhe ndur jem shqiptar shumë ratë e bukur koca quna si kur kuku politike ne kem shkrete se me ndojnë veç për mos të vete për pos të vete për mos të vete Zoti kam i vra O që me nojnë vesh për më dhe Zoti alë që ofë të mërëjit Më s'ku ishin mull Tu kru Jem shqiptar shumë ratë e bukur Koca quna si kur kukum Politike ne kem shkrete Se menojnë veç për mos vete Për mos vete Për mos vete Për mos vete Politikana, he politikana, korrupsionin fort jau kona. Shin Kosovë e shin Shqipëri, gjithashtu edhe në Maltezi, politikonat krejt e kanë. E kanë vi, e kanë vi, o lësha ja ujt, e lësha ja ujt, Më vlaj, a të qove, e kanë dhij Në kretroje shqipetare Politika katastrofale Nuk me ndojnë, funojnë për shtetin Po t'ja marojnë qefin veti Ata ja marun që ti veti se i kanë sanë O zoti marun Kam i vron zoti me snajpi Pam, pam me snajpi Në krejtroje të shqipetare Politika katastrofale Nuk me ndojnë, punojnë për shtetin Po t'ja marojnë Që si veti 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 Që t'i dhe Kudo në bot ku ka shqiptare Shqipërine e thrasinane Kem kala o me bëjtena Na bashko në Shqipja me dy krena Shqipja me dy kre Shqipja me dy kre Kud
don vot cu ca și vdare și părine trasinană e chelea o me vedena na vașcon și via meditrena. Și pia meditre. Oh, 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 oh.